Po mendohemi pika të shkurta, po gjatë bisedës besoj që kena mi prek gjithë ato Po, punën që e ke mi bo, prek deri qato sot. biseda, e kom një kërkesë, mundësisht Hajde, nëse veç më mos më lë plotëson. pare, nëse s'ka me vetë. Çka Jo, kemi? veç a e mbojnë mi ndru venat, se une ma shumë kom qef që të... Qëre, unë e kryetari i parlamentit s'jam. Se di qysh, po As kom qef që të... Kryeministër, që u e lë, ku po ki Po, qef? faleminderit shumë, shumë Ku faleminderit, faleminderit shumë, a? Respekt, a? Mos, Nështë s'lypin tjerë tani musafir, a? kush e bën i pari tani këta tjerë s'kon nuk ju ka hije, di qysh. Di qysh, si bashkë, Pej, si po. shumë interesant, as i marrë musafir të ti. E, Por, qashtu. Urime për emisionin. Faleminderit. Faleminderit, mirë se ke ardhur. Qysh të këmbe? Mirë, mirë, A je mirë? faleminderit, mirë, jo mirë, faleminderit shumë, me knaqësi erdha te te, që Shumë faleminderit. te kojshia mos me ardhë, ta më puna. Po edhe, Suksese ty, faleminderit. mas pari për këtë ambient, që e pas keme nu kështu, Po, be kom bo me drita, kështu. Po vjen rryma shtrejt, po qa me bo, e këna bo pak me ndryshim. Po tash për VIP yje do të me pos ndryshim. Absolut, absolut. Ty për stilin e komentimit si moderator të përgëzoj, e ki Faleminderit. një talent më të veçantë edhe so ma shumë do të me pos si ti. Pak ma ndryshe, se po thu, kejt njëjtë jam bo, Po, a? qashtu, Edhe pak pyetjet e njëjta prej jam bo Spontan çdo edhe emision. je pak i gjithanshëm me qashtu je spontan ti, qaj është ma e mira te ti.